E ojra, gjoci ozemna. Igore! Qik moj prit. E! Po qa do se na uqepe? Qar kem, more? Po na falo nëna. E kisha me këtë yllin. Qo e gjyshe në azile dhe hajde pim në i kafe bashk. Gjyshe sa tëme. Hajde i kip tani. Qa bërë mirë? O, më rasyri. I ropë të sa fituan zjedhjet filluan direkt nga gjobat. Atë që a shtetin që engrën prap gjatin. Si qa betë këture, si sa gjoba ka marrë. E mo. Po përndi, po kë këture. Ka njeri këtu apo nuk ka mori? Po këtu jemi. Po ku jare se shë? Ja ku jam. Qëllëgëm? Jo se jam mirë. E po mirë. Jo jeni ata që të gjeni gra. Po ne jemi. Hajde ullu. Ullu, ullu aty. E di se ka marrë dhuru këtu. Jo, për zoti s'di gjë. Ka marrë se dua një grua të virgjire, të urt, të jetë e mënqur me shkoll. Të virgjira? Më kollaj ta gjej me tre universitete. Po gjë matë, shifja. Pore, si të dua shë o zoti Zhevit. Vete mos bëni shamata. O, zotri, po, si e preferon nusën ti, më trego qik parametra? Po, e dua të thjesht, të gjatë, të holë, të flokë, të zesa, si unë, kupton. E dua që të jetë mirë, të jetë me namus, të ketë turp, kur të ashtë unë sy. O, spinja! O, spinja! Ne, që që më dolin punë! Hajde, hajde! Po le s'ka që vazhdoni se s'u atë në tërpres. Mos, se kam turp. E t'gjove që a thare. Këtë t'ua. Qa do? Ta gëzosh. Vlase, jam e zënun, kupton? Po kush është a i që të kamar ty voj se e vras unë. Në vë direkt e vras. Në vë atë i këmuzin. Jo se kam grën qep. Po s'ka gjë voj. Po... Dë gjo se tani ne as nuk jemi. E po do jemi, qke këtu jemi. Po sigur mos duha unë. Do t'i do, e di unë. Ej, bëna qik letrat aty shpe. Qa letrash? Do martojmi. Po që puka mund martojmë e tyjo qa flet? Po shisi jam unë moj, gjithë këj buri kam të tëra me bollëk. Edhe unë valaj me bollëk i kam. Qa këti me bollëk? Rakun bëbe. Mos o përëndi e madhe jo prapër e të tre dore. Të të djef shangjesin. Ja. Jo të greqia. Jo, jo, jo. Intervista. Jo, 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 qartë. Të në marrës në anglimore. Mos në marrës në të mdallës në të ndërë. Bezaci. Po këj për që më shkuna gjithë. Po ku e di una kishte parë në gazetë? Mirë, mirë, po i këtë ndrojë mu se kam një takim super të recishëm. Po ti sa erdhe? Po do ikë kam punë, do vishem si filozof, do takoj atë që të madhen, qupën e pronarit, fiksimi tim. Ehe, u merua i ziu. E di qka dhe na imi? Qka thën? Ta dhe mu që ka thën? Ma thuaj. Shqipëri të kam dhjerë. Së mora vesh asë njerë. Po këtë në faktë si kur se ka thënë a imi, e ka thënë... Fariko Nica. A, Fariku? Po mira të qivja se vlezër janë. Po nuk janë vlezër o cufe. Se janë vlezër? Jo. Po mira o këshurin të parë. Po nuk janë asë këshurin. Ta, po që ta një kapesh me detaje, kotë? Ta kësha mua beti që... Për që po vlezi... Për Shqiprin. Shqipria. Shqipria. Ka ndeshje me Belgjikën mutin i antë vështirë shumë ata. Qysh me ndonë se do dali, do umbi ma do fitojmë. Se ti, shala fitojmë. Fitoria. Të gjithë të jetë përpishen për të fituar, të gjithë. Pse ndodhë këj fenomen? Pse nuk thot njëri, ore unë do umbasë. Ta dhe mund pse? Pse? Sepse njëri u e ka frikë humbjet. Ua. Për Shqipria do umbasë, do në raj Belgu të në adhjesë në drukë. O zëtë sa poetik që je o cufe. E po përpishemi. Qartë bëjmë? Më bëqenë shumë. Nga ka bërë jeta, nga ka në bërë halët. Quna, mësoni këtu.
Nga jini, more? Po ku jeni, moj zonjushe buk... Hajde, prur... Qa por dhe nishem? Qa qka ure? Me silni qerqemi shpejt këtu! A, po do vi... Pse s'map telefonin muajmo? Pse moj edhe ti e ke umbur burin? E ka bubur! Motorist! Kurse a imi është burgaxhi, po s'po e gjej dot se do t'i shqie këta! Do vin, moj, do vin! Më sill burin ose do marr lekët mbrapsht! Do ju denoncojmë te zonja Eni, ta shikoni ju pastaj! Na të lumë dhe gobja! E veti! Keqen babi ty sa bukur që i bje pjanos, moj. Hajde këtu, hajde babi, hajde që. Hajde tani përgëzoj dhe ti vajzë. Dire, erda, urime, bravo. E, mirë. Uba, të shtroj tavolinën, do ham. Prit një sekundë. Se dua të them një gjë të rëndësishme. Qarë do thuash, Morizi? Është në diçka në lidhje me ty, Penelope. Me mua, po unë s'kam bërë gjë. Jo, ti ke bërë shumë. Për shëmbu, më ke bërë mua të lumtur. Tu bëftë dhe remi. Qovë që i go pela ime. Ore, po mba qik vetën. Të kam të qinë mirë, më në folla shukur ka njërës e kam siklet. Na falë. Atere, se nuk kam qef që t'i bjekëshu gjatë, anash, largë, si i thonë, do i bjekëshu shkurëtër. Do të martohesh me mua po apo jo, thuaj po. Qërë thuar e qysh, ke që mandur? Mama! Kush mama? Do e dëgjosh mamin që sot e tutje se sula kotë. Dale, qikti. Se duha ta mendoj njerun. Ua, po pse bën si e vështirë, jetë gjokë tu. Nga mua personalisht nuk do të mungoj as edhe një gjë. Mashu. Do të mbaj mirë, do të mbaj si princesh, nuk të ra. Të thash do të amendoj. E mirë. Të dhe mund. Hajde këtu ti. Qa bëhet, moj zonjë, se burë? Lej, furqat me mua. Pse këtu është avokati im. Si e një një qaroja, qik. Për e folat. Zonja ju ka edhur në gjyqë për mashtrim, kërkon dhe të shpërblim. O zonjë, po priti. Lekë të mi sjellë është si t'i dhash. E po mirë se t'i sjellë në gjitha. Jo, nuk do ashtë atë soldi, jo, to trefishi se ndryshe vetë e mburgë. Mirë vesh, tani. Qa dhe t'kjare, 15 milion euro? 15.000 euro, ore. Ska mund. Po qysh do ja bëjmë ose le? Pagoj, ore. Po me qa ti paguaj unë. Po shit vesh këtë marqin, nga vajti na i gjete këte. Po pse e dhja unë që do vende këshu puna, unë për mire sola që të na ecë të biznesi, të menim lekë. Ka frikë se do më marri kaloriferit. Kaloriferit do të amano, shpinjë o pusho, o mur pusho, se do të gjej një zgjidhje. Qa zgjidhje do gjesh? Po do marim kërë dhjo burë si gjithë bota, qke? E po mirë se kisha alë se mos më pushoje. Bjem që i kartë i në të ti. E, se kam atë unë. Pse se ke ore? Ka s'ka duar. Po mirë, bjem pasaportë.